Dita ndërkombëtare e gruas 8 marsi po afron dhe si zakonisht Alba Catering and Events po përgatitet për festën e radhës. Janë të ftuara bashkëdhjetarët tona, gra dhe vajza që kërkojnë një argëtim cilësor, ushqim të traditës dhe atmosferë të ngrohtë dhe festive. Mos mungoni. Ditën e diel më 8 mars pasdite, duke filluar prej orës 2 në Hungarian Cultural Center që ndodhet në 141 Sunrise Avenue në North York. DJ Andy Groove do të kujdeset për repertorin muzikor dhe si zakonisht, organizatorja Rudina Luga ju mirë pret të telefononi për informacione më të thellësishme si dhe për rezervim biletash.